Tani i madhi Zot na pas e krijuar neve që ta njohim atë. Nuk ka bërë gjë më të thjeshtë në rruzullin tokësor. Gjë më të thjeshtë dhe më të lehtë për të arritur se sa besimin të. Për të arritur njerëzia ti besimi ke i madhi Zot, u krijuan qejtë dhe toka në mënyrë mjeshtrore. Fol me cilin don ti? Dhe bisedon. Dhe i shpjegon. Kushdo qoftë ai, edhe ai që s'ka studiu as në Grims, në shkollë, edhe si ai që ka studiu më shumë se sa të gjithë, si ai që ka pushtet, si ai që s'ka pushtet. Nuk guxon ti t'i thuash presidentit apo kryeministit një vendi kujtdo qoftë, qoftë Donald Trumpi apo qoftë kryeministri jo. Me një fjali mbaron biseda për sa i përket Zotit. Shkon edhe thuaj Donald Trumpit në Amerikë, largohu si president, se nuk ka nevoj Amerika të ketë një drejtus. Ska nevoj, ecën vetë, zhvillohet vetë, përcaktohet vetë, e merë ligjin automatikisht. Ska nevoj për president. Ta garantoj që do mërzitet shumë dhe do të quaj të shmendur. Dhe ne themin këtë gjumat begat, në qofë se t'i quash i shmendur sepse një vend i fuqishëm si Amerika t'i thuash që nuk drejtohet pa i president, mos guxot e thuash që kjo univers drejtohet dhe rrinë në mënyrë mjeshtrore pa i Zot. Nëse bën kur këtë gabim. Kjo është kuptimi i fjalës La ilahe illallah. Pra s'ka Zot tjetër përveç Zotit vërtet që dirigjon, drejton, menaxhon si dëshiroj ai këtë univers. E, kam baru më njeriu kur flitet për gjithë universin.